21.000 firma të mbledhura nga qytetarët për projekt ligjin e përcaktimit të minimumit jetik janë dorëzuar këtë të premte në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Aktivistët e konsiderojnë domosdoshmëri përcaktimin e minimumit jetik në mënyrë që kategoritë në nevojë të mund të përballojnë shpenzimet. Ne nuk kemi minimum jetik dhe duhet përcaktuar një herë mirë formula e minimumit jetik. Kemi të drejtë ta apelojmë nëse përgjigjja është negative dhe pse s'ka pse të jetë negative. Ky parlament, kjo qeveri nuk mund ta miratojë minimumin jetik për një arsye shumë thjeshtë, sepse ata duan të vjedhin. Parat që duhet shkonin për të varfrit, për njerëzit dhe punës, në fakt shkojnë në xhepat e tyre. Nëse marrja në shqyrtime e projekt ligjit nga komisionet parlamentare do të vonohet, aktivistët paralajmërojnë protesta. Është e sigurt që do të thrasin protest kur projekt ligji të shkojë në komisionet parlamentare. Shqipëria është i vetmi shtet në Europë që nuk ka të përcaktuar minimumin jetik, edhe pse është indikatori rëndësishëm social për vlerësimin e varfërisë dhe cilësisë së jetës.